Të ndëruar shikues, jemi rikthyer në studio për të vazhduar me pjesën e personalitetit për ditën e sotme. Në fakt sot do të flasim për muzikën, për artin, për të bukurën. Dhe kemi privilegjin që të na nderojë me prezencën e tij vetë solisti i grupit Dali and Band, Hajdar Hajdari. Përshëndetje dhe mirë se na erdhat. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Faleminderit shumë që keni ndarë nga koha juaj për të qenë pjesë e emisionit tonë në këtë paradite. Është privilegj për neve. Faleminderit edhe juve që më bëtë ftesën, me kënaqësi e pranova dhe me kënaqësi gjithmonë do të vinë në televizionin kohë. Shumë faleminderit. Do flasim fillimisht për çështjen e koncertit. Ju tash shpejt keni pasur një koncert ku keni promovuar dhe albumin tuaj të parë. Çfarë përmbante ky koncert? Ishin këngët e albumit në këtë koncert? Po, unë në fakt në qëllim i vitit 2019, vitin që lam pas, e kisha publikimin e një albumi. Punuam shumë gjatë bashkë me bandin. Dhe arritëm që pikrisht në ditën e fundit të vitit 2019 ta publikojmë albumin. Albumin e promovuam me një koncert në Pallatin e Kulturës në Gostivar. E promovuam me koncert për arsye që gjithë ata që dëshirojnë dhe e kanë marrë ose kanë dëgjuar albumin në disk, ta ndigjojnë edhe live. Për arsye se sekreti i këtij albumi është tipike me soundi i Dali and Bandit, do me thënë, gjithë shka që ndigjojnë ato live nga Dali and Bandit, do të ndigjojnë edhe në koncert. Kaloj bukur koncerti, me disa probleme teknike, besoj, për arsye të vjetërsis, palatit, kulturës, mirë po kaloj bukur. Me të thëtë, publiku ndari knaqur, besoj, edhe nga koncerti, edhe nga këngët, edhe nga albumi. Si e ka pritur publiku? Po, publiku e ka pritur shumë mirë albumin. Edhe koncertin, po albumin e ka prit shumë mirë, për arsye se ajo dilema është se cilën këngë ta zgjedhin si të preferuarën. Sepse janë gjitha, për mendimin tim janë gjitha të bukura, por pas publikimit e pashë, edhe për mendimin e publiku, gjitha këngët janë të bukura dhe të ndëgjushme. Nuk do e veçonit ndonjë ju personalisht? Do shta është absurd dhe kjo të pyetje një artist për një këngë preferuar, por? Po, ma kam bërë këtë pyetje, edhe pse kam shumë vështirë, sepse gjitha i kemi punu shumë gjatë, i kemi punu me shumë kujdes, 7 nga 8 këngët i kam shkrujt vetë tekstet, e kam problem ta zgjedh, mirë po më prapë dhe ta kësha vequr këngën e dytë, Ike. Dhe këngët janë të lojt pop dhe rock, ashtu? Në po, këtë album, në album në mund të klasifikohet si pop rock, diku 70% e albumit është balad, ndërsa pjesa tjetër është pak më zbavice. Po, Dali and Band, këtu quhet bandi juaj, mund na flisni pak për këtë band, punoni si ekip, punoni në mënyrë grupore? Po, si keni të ndërtuara raportet mes veti? Raportet i kemi të ndërtuara perfekt, për arsye se punojmë bashk gati 8 vite, po, gati 8 vite jemi bashk, edhe pse tash na ushtoni fakt para një viti na ushtu edhe Endriti, violinisti, ti përmendim. Po. Antarët janë Korap Ajdari, vllau im, në bateri dhe perkusion, është Vigan Ajdari, djali i Agjës, në bas, është Besfort Ajdari, gjithashtu djali i Agjës, thënë familjarisht, në instrumente frimore, është Ebrar Mazar, në gitar, dhe Endrita Meti në violin. Po, nga kjo kuptojmë që familja juaj është familje muzikantë, është besoj. Po. Sepse të gjithë grupi qenë keni familjar. Gjithë grupi jemi familjar, jemi vlezër dhe kushëri të rrethit parë, po edhe babi im bashkë me vllaznit e vetë kanë gjithashtu grup, edhe ata e muzika. Po të më thënë jeni bashkë në për koncerte, në për ahengje të ndryshme, në për mbrëmje familjare, po, në përsta. Në fakt me tash ka një problem për arsye se jemi shumë muzikantë në shtëpi, dhe funksionojmë në dy grupe. Dhe më thënë, këto që i përmenda, jemi grupi Dali and Band, ku marim pjesë në për koncerte, në për mbrëmjet ndryshme, në për klube, në për kështu, edhe me prindët, më thënë, babim dhe dy agjolarët e mi, bashkë me Viganin, djalin e Agjës, jemi në ahengje familjare, gjatë sezonit verës dhe dimrit. Të më thënë, ndryshon? Ndryshon pak sistemi i punës, po parafërsisht një mbjehën. Jeni rritur në një frymë muzikore familjare, do me thënë keni pasur përkrahjen dhe mbështetjen e familjarëve, për shembull babait tuaj, që është në hapat e parë të muzikës, ju ka përkrahur? Nuk ka qenë imponim, besoj që të vazhdoni në muzikë. Jo, nuk ka qenë imponim, do me thënë ne si të vogël jemi rritë me muzikë, për arsye se gjithë prindët tanë janë marrë me muzikë.
Babi im këtë rast është edhe profesori muzikës, por të kun ka një diçka interesant për arsye se të gjithë këta tjeri që i përmenda janë në fakultet të muzikës, por unë e jo. Unë kam qenë ai rebeli si i vogël që kam dashur të ikë muzikës. Unë personalisht kam dashur të ikë muzikës, flasim shkollën e mesme, kam mbaru shkollën fillore të muzikës, ika nga shkolla e mesme e muzikës, vazhdova gjimnazin, për të vazhdu fakultetin ekonomik në Shkup, me çdo kusht që unë të ikë muzikës. Mirë po e pash, mbasi e mbarova fakultetin e ekonomisë, nuk kisha ka të ikë, e kisha pa tjetër të kthehem prapë në muzikë. Dhe më thënë, pasi keni mbaruar studime, ju jeni marrë me muzikë, apo prej më i vogën, në kështë ta? Në fakt, unë me muzikë, tash, të them atë frazën e famshme, qishi vogël, që... Në fakt, unë në vitin 97, kur kam pas 7 vjetë, e kam pas këngën time të parë në festival për fëmijë. Nuk kujtohet emri kësaj këngë? Këngë për fëmijë, sigurisht këtë jenë. Këngë për fëmijë, dy këngë kam pas, nuk e di titullat, po frazat i mbaj me. Njera ishte dhe isha i veshur si kauboj Gjema, dhe të njera u këndojsha fëmijëve, fatosave, këshu gjera, kam qenë shumë i vogël. Këto kanë qenë dy këngët e mia të para, në vitin 97 dhe 98 në festivalet, dhe pastaj për qef, gjithmonë me shok, në shkollë të mesme, me kitarë, ato momentet e shkollës mesme, kam qenë prezent me muzikë, po nuk e kam pas dëshirë që të mirem profesionalisht me këtë punë. Janë të njëjtat emocione kur jeni paraqitur për herë të parë në skenë dhe tani kur paraqiteni para publikut? I keni të njëjtat ethe ose janë të kaluar, jeni ambientuar me skenën? Në fakt, me skenën, emocionet e para ishin interesante. Në fakt, jo me skenën, po këndimi i parë para publikut, para një mase, po në një mosh pak më të rritur. Ishte pak problem. Pastaj e te kalova këtë në përmbrëmje, në përrahenje, por emocionin e dytë, më të maf, e kam përjetu në koncertin tim që u mbajt në vitin 2018, Muzika në Përshekuj, i cilë u mbajt në Gostivar, ishte koncerti me orkestr kamertale dhe me dirigent. Me thënë, ishte diçka e madhe që ndodhte në Gostivar, dhe unë vendosa ta bëj. Aty kam përjetu një emocion tjetër, që nuk e kësha përjetu në njerë, dhe ishte interesante, dhe kjo më pëlqej shumë, në fakt. Kjo emocion më pëlqej shumë, për të më shtyrë dhe për të vazhdu që unë të organizoj koncerte, sepse ishte një emocion tjetër nga ai i mbrëmjeve dhe ajendjeve familjarë. Ka pasur ndonjë rast në skenë, për shembull, ta kenë shiharuar tekstin e këngës ose, megjithëse ngjarjet bukura janë edhe vetë duart trokitjet e publikut, por megjithatë ndonjë ngjarje që ju ka vënë në siklet ose jeni ndjerë mirë ndoshta. Tekstet zakonisht unë nuk i haroj, po ndodh ndonjëherë kur këto ndodhin më shumë në përmbrëmje, po aty smirret bash shumë. Në koncert kam qenë shumë i fiksuar pas teksteve, dhe nuk ngjarjet ndodhin në ajendje familjare më shumë, ku për shembull i vjen ndonjëherë na ka erë një kushërie imja e largët, na përshëndes në mes dasmës. Befasi. Na përshëndes, na pas në kështu pa moti, u afrut na përshëndes dhe e shtypja butonin e rrymës. Dhe ndali rrymën. Ndali rrymën. Kjo është një moment i sikletshëm, po tash më e freskët që është në promovimin e albumit, ishte një moment pak i sikletshëm për mu, po u te kalu bukur edhe pse nuk ishte fajon. Në këngën e fundit që Puthje Magjike, performancës tonë, faktikisht ishte fundi i koncertit, në refrenin e fundit u ndali rryma. Në që të problem palati. A ishte moment shumë i sikletshëm dhe thash mirë që nuk undal më herët se nuk e di çka do të bëja, po mbaroj në fund, po publiku e kapi, e kuptoj, u qunë gjithë në kam, fillun duar të rokitjet dhe ne vazhdojmë pa rrymë, morëm gitarët akustike dhe e vazhdojmë këngën dhe në fund. Kur jemi të ahengjët familjare, ju përmendet pak më herët, sa është përgjegjësi që t'jesh pjesë e një dasme, që t'jesh pjesë përgjegjës i kryesor për atmosferën në dasëm, si keni të organizuar ajo ahengjët tuaja, familjare ku ju merë një pjesë?
kam pas shumë dëshirë këtë pyetje të ma bëjnë në emision, sepse këshu me kolegë, me njerës të afërt, e kemi diskutu, po kam pas dëshirë edhe ta ceki këtë në emision. A hengu familjar është një punë shumë me përgjithsi. Edhe pse shumica e kolegëve më vjen shumë keq që e them, po nuk e kuptojnë edhe nuk e marrin shumë me përgjithsi. A hengu ka një përgjithsi shumë më të madhe se çdo organizim tjetër i sferës muzikore. Për shembull të një koncerti, nëse diçka shkon keq në koncert, ti mund të anulosh dhe ta shtysh të për javën tjetër ose për mbas një muaj. Nuk mund të ndodh që kolegët tanë marrin sepse unë sot kam darsëm, nesër kam, sidomos në sezon. Çdo ditë kemi nga një darsëm. Po ti çdo ditë ke nga një darsëm, po dasmorët i ketë ndryshe. Ai që bën sonte darsëm e ka planifikuar 20 vite atë darsëm. Dhe ti nëse nuk ja bën punën me përgjegjësinë më të madhe, mund t'ja prishësh atë gëzim që ai ka prit 20 vjet. Kto është përgjegjësia. Dhe aty nuk i intereson ti ku ke qenë mbrëm dhe ku do të jesh nesër. Aty i intereson atë natë që ka ai ahengun, t'ja plotësosh gjitha kushtet dhe gjitha dëshirat që ai ka. Fundi fundit ahengu familjar është një në gjuhën moderne një privat party. Më thënë, është dasmori i cili paguan për gjithë ato njerës që hanë e pinë, gjithë ato muzike, gjithë ato zbukurime, që gjithë kalojnë mirë, edhe ti do t'i ke rolin kryesor dhe do me përgjithsin shumë matë madhë. Sa është svit, sa është e vështirë që të meresh me këtë drejtim? Jeni penduar ndo një herë, në ndo një moment stresuos dhe këni thënë që nuk ja vlenë të meresh me muzikë ose me këtë drejtim? Ose është arti i qëtësis shpirtrore ndoshta? Ja, për... Ka disa momente në... sidomos në dasma, ku e mendonë se nuk duhet bëhet kjo punë. Po, larkë muzikës jo, nuk më ka shku me njën ndë njëherë. Po prapë pastaj këthehem dhe them e s'ka problem, tash unë e bëj këtë punë, dikush tjetër e bën, pra ndaj e thash edhe parës, ahengu familjar është një privat party dhe dasmori kërkon qka donaj. Problemi më i madh është kur dasmori merë ndë një loj muzike të pa përshtachme për publikun. Pa. Për shembul, nëse të gjithë janë dëgjues të muzikës talava, dhe ti thret një këngtar që nuk këndon talava, atër është gabim. Se këngtarin djetë keqë, për arsye se nuk mund të aplëcoj nevojat publikut. Në këto momente, kur ndodhin këto momente, ndjesh keqë dhe donë që mos shkosh më në dasmë. Ju dhe me thënë nuk e keni këtë lojtë të muzikës në përdasma? Jo, unë personalisht nuk e kam këndu asë njerë, nuk jam kunder, edhepse disa më klasifikojnë si kunder. Jo, nuk jam kunder asaj. Po, unë nuk mund të ofroj atë muzikë. Nuk di të këndoj, nuk kam provu, nuk kam tentu të këndoj asë njerë, edhe nuk do të tentoj sepse nuk më pëlqen. Tashen, nëse... dikush që e ndigjon atë muzike, kërkon nga unë, atër është gabimi ati. A nuk duhet të kërkoj nga unë. Ka plot të tjerë të cilët e bëjnë shumë mirë, duhet të kërkoj këte ajë. Unë jam për një muzik tjetër, të tjerët jam për muzik tjetër. Kjo është puna. Nëse, prandaj thash, nëse dasmori e zgjedh muzikën adekuate për familjen e vetë, atër është gjithë që kanë rregull. Pa nëse vetëm dasmori ka dëshirë muzikë populore, shqipe, muzikë të vjetër, ndërsa gjithë tjerit rreth ati dhe gjojnë të lava, atër është gabim. Po nëse do kishte insistu, letë themi dasmori, do njuve që t'ju ketë si grupë në ahengun e ti familjarë dhe dëshiron këtë lojtë muzikës, dhe e kështë prishu shtjefin? Jo, nuk ja prishim shtjefin për arsye se kemi edhe një këngtare që bashkëpunon me ne. Keni gjetur zgjidhje edhe për të gjetur zgjidhje, po, pa tjetër. Dhe e shofim dhe analizojmë moment dasmën, i njohim njerëzit, edhe momentet caktuara, bëjmë atë ndrimin. Me gjitha që keni dhe ty koncertet realizuara më herët, njëra është me këngë populore, më duke? Po, dhe njëra me këngë zbavice. Zbavice, po, mund të flisë një pak për këto koncerte, me këtë keni bashkëpunuar realisht? Koncertin e parë ishte i tituluar Muzika në Përshekuj, ishte me muzikë zbavice, jo rastisht e titulova Muzika në Përshekuj, për arsye se në repertorin e këti koncerti kishte këngët, disa nga këngët më të bukurat shekullit kaluar, të gjitha trevave shqiptare, pra kështë 3-4 këngë nga Macedonia, të zgjedhura nga Agron Berisha, nga Metazizi, kishim nga Kosova, këngë të Marigonës,
kishim nga Shqipëria këngë të Vaçezeles, domethënë gjitha këto këngët më të bukura, po të orkestruara për orkestër kamertale, dhe bashkë me orkestrën performonte edhe bendi. Pra ishte një koncert i organizuar shumë mirë, publiku e priti shumë mirë, sepse ishte ndoshta në 20 ose 30 vitet e fundit nuk kishte ndodhur në Gostivar ashtu lloj koncerti. Pastaj ajo ishte dikun rreth muajit në 17 mars, fakt fiks në 17 mars, ndërsa në 1 nëntor të atij viti e realizova edhe koncertin e muzikë këngë të shpirtit, ashtu quheshte. Dhe ftova si mysafir në koncert e Ramadan Krasniqi, sepse ai këndon më bukur shpirtin. Edhe këtu kishim disa nga këngë të Danit, të vjetrat, dhe disa këngë të vjetra popullore. Këtu nuk ishte orkestër kamertale, po këtu ishte kombinimi i atyre dy bendeve që i cekan në pak më parë. Dhe me thënë ishim ne Dalien bendi, plus për muzikë popullore kishim edhe babin tim edhe Agjallarët, mysafir tjetër e kishim edhe shpendin me harmonik nga Dibra, dhe për të kompletuar një band shumë të bukur, edhe këtë e priti publiku mirë. Pas këtyre dy koncerteve, ishte momenti që ne të publikojmë albumin. Cili lloj të muzikës e pëlqen më tepër publiku nga këto tre lloje cilët përmendëm, popullore, zbavicën dhe këtë pop rock? Nga ajo që ju vlerësoni, do të thënë, nga ajo që ju e shihni, cilën lloj e pëlqen më tepër? Ose varet nga shtresat apo nga grup mosha të ndryshme? Jo, në fakt është interesant punë e publikut, se publiku ka një fjalë popullore, thotë publiku e ha çat japsh. Atë që i servon. Çka i servon ti, ai mësohet me atë. Prandaj edhe ka ndodhur këto në muzikën tonë, sepse me shumicë servohet antivlera dhe populli është mësut, diku 80% e popullit e konsumoj. Unë maksimumin ti me apë që të servoj muzikë të pasër shqipe, pa marë parasysh a janë këngë qytetare, a janë këngë populare, a janë këngë patriotike, a janë këngë rock, a janë këngë pop. Për thonë, të jetë në bas të muzikës shqipe. Unë i kam këndu gjitha këngët derim sot në përmbrëmje, si zbavice, si populare, po tash me albumin tim me 8 këngë edhe 4 që i kam pas paraprakisht, tash unë mundohem një kombinimi gjithë kësaj muzikës që i kam bë une, ta sili në një verzionin tim dhe me këngët e mija. Dhe po t'i ndëgjoni këngët e albumit, e kanë atë në gjësin e muzikës shqipe, e kanat. Po sa kemi sot muzikë të mirë fillë të shqipe? Dhe kësot pak më herët atë që i servojt publikut, por... Kemi muzikë të bukur shqipe. Kemi plot muzikë të bukur shqipe. Po artist që... Po... I sielin këto këngë të bukura shqipe në skrinë. Ka edhe artist, po nuk kanë hapsirë që të dalin në publikë. Cila është arsyeja? Kush janë faktorët realisht që i pengojnë të dalin në publik? Faktori parë është normal antivlerat, të cilët sponsorizohen me shumë pare, dhe kjo i mbyt artistet të cilët punojnë për kualitet. Artistet të cilët punojnë për kualitet nuk shtyhen si shumë njerëz të cilët kërkojnë sponsora dhe mbështeten nga sponsorat ndryshëm, ose nga mediumet ndryshme. E kanë shumë vështirë, dalin si përfaqe, për arsye se janë koncentruar shumë në punë. Pra ndaj duhet pak më të institucionalizohet kjo punë. Të ketë një farë e regjimi, si cekën babim, për shembull, këtë rast, kur shkonim për incizime në Radio Prishtina, ose në Radio Televizionin e Maqedonisë, në kohën e ish Jugoslavisë. Kishim cenzur, kishim thot cenzur, para ta lexoshin tekstin, e shifshin teksti, a i ka vlerat e veta si tekst, a mund të dalë në publik, a mund të dalë në televizion këj tekst. Në kishte kritere, kushte? Kishte kritere, pastaj e gjithë shka shkon të live, nëse ti nuk mundesh e ta këndosh këngën tënde live, ti sje për publik. Këto kanë qenë kriteret që unë i cilësoj dhe i vlerësoj, dhe besoj se me ato kritere
prap mund të shoshitet dhe të pastrohet kjo punë. Po, flasim edhe pak për bashkëpunimet, përveç Ramadan Krasniqit, me kë keni bashkëpunuar tjetër? Tekstet e këngëve zakonisht i shkruani vetë, por edhe orkestrimin e keni në grup? Në albumin, në këtë album në fundit, një tekst e kemi nga Avni Qaili, pa tjetër duhet të kemi një nga. Komponimet janë bërë nga Ebrari, tekstet shumica janë bërë, po këtu kemi një bashkëpunim, të kjo album kemi një bashkëpunim me një grup instrumentesh hardcore, shumë të famshëm nga Turqia, Istanbul Strings. Në njërën nga këngët i kemi gjyruar në Istanbul, me ato. Dhe në këngën e parë ka bë mix dhe master Arzu Alsan, një producente shumë e njërë në Turqi. Këto ishin bashkëpunimet për këta album. Duete me këngëtar tjerë nuk... E kishim plan në albumin të kemi një duet, po për arsye të kohës, për arsye se të promovimit, dhe më thënë nëse ti organizon një koncert të promovimit, duhet të konsultohesh me atë që ke duet, ndodhin komplikime dhe vendosëm që mos të kemi duet. Edhepse në këngë, kam një përpunim të një këngët vjetër me Shpresim Gjilbearin, po këshu bashkëpunime në përahengje kemi me gati me shumicën. Po, projekte që i keni në plan për të ardhmen, të të vullojmë dhe një projekte radhës, apo ja keni lënë kohës, sepse shpet është bërë albumi? Po, tashë albumi ka dalë në shqitje, besoj tashë jemi në atë periudën e menagjimit tashë përndajmë në për qytete, në Kosovë dhe në Shqipëri, albumin, sepse ende nuk është përndarë, për momentin këshu në këtë formë, është në shqitje vetëm Gostivar, online është në gjitha këto shqitaret online të mundshme, për ata që duen të gjenë albumin, më lehte kanë të klikojnë në dali.mk, aty i gjenë gjitha linqet për të ndigju dhe për të marë albumin. Dhe plani më i afërt është që këti albumi ti organizohet një turne e vogël e them për Macedoninë, për të vazhdu në Kosovë dhe në Shqipëri. Prioriteti këti viti, pra do tjetë një turne e albumit, dhe kjo album të ndigjohet sa më shumë. Po, dhe sa keni përkraje institucionale për projekte tuaja, apo nuk keni kërkua? Kam pas për koncerte që i përmendëm pak më parë, kam pas përkraje nga Ministri e Kulturës. Për albumin nuk kam pas asë një loj përkraje financiare, kam pas përkraje morale, dhe kam pas përkraje nga bashkëpunëtorët, nga Gen Production Studio e Ebrarit dhe nga Foto Akoni i cili bëri dizajnin e këti albumi. Këto kanë qenë përkrasit e mi, normal shokët, familja këto që t'japim përkraje morale, po përkraje financiare nuk kam pas për këtë album. Po, dhe për fund, cila do t'ishte porosia juaj për të gjitha ta të rritë të cilët dëshirojnë të hudhen në ujrat e muzikës? Çfarë duhet kemë parasysh? Duhet të kemë parasysh të sot në mëngjes lexova një thënie të bukur. Sepse zakonisht e kam thënë këtë porosin të ndigjojnë muzikë të bukur, të e këshu me rath, po sot do të ndroj pak, zgjidhnja muzikën ashtu si që zgjidhni perimet kur shkoni t'i blenë. Trek, po, ashtu besoj shumë këshile bukur dhe porosin shumë e bukur. Se ato që i hani zgjedhin, prandaj zgjidhnja dhe muzikën, zgjidhnja stilin në cilin do një të mereni me muzikë dhe pastaj zhyteni në ujrat e muzikës. Ne ju falenderojmë shumë që ndatë nga koha juaj për të jenë sot pjesë e emisionit tonë në këtë paradit e kaq bukur. Falenderit shumë. Falenderit edhe juve, ishte kënaqësi. Kënaqësi. Të nderuar shikues, ishte kjo pjesa me personalitetin e ditës. Ju vazhdojnë të qëndroni dhe më tutje me programin tonë.